e njërdeshjeve, amrapna ka dikabu, gje kipa bë kërë e apje MEXC Cryptocurrency Exchange platform me apnar account të orta e në korte përbën, e bëg altima token gulliket kjen të përbën. Exchange login koru. Valets deposit të rbaqen koru. Apje exchange platformë gje cryptocurrency patet peçan, e bëg shek italika teke po qan dëshoj network kjen njërbaqen koru. Er pore click to generate address tikanar address ti to record te click koru. Top up koran jone ek ti QR code prodorshit to hobe sheshe te ek tikanar address ti ja apni copy kor te parbe. Apnar jone shu beda jonok jekono upai e tikane kit de currency patan. Lenden prokrie koran jone opeka koru. Prokrie korun shon pur no hole apni dek te paben ja apnar wallet balance bereci. E kon apni apnar protum order di te paren. E tikë kor te hole spot mi bagaja. Onu shëndan bë bagër dante kë apë një gjë cryptocurrency kënë të qanë tarë nam likon. Ashun, altima ku gjë berkori. Apë një bagjare orëtar burtëman dame altima kënë të parbën, ba po qanë të shoj mullë dame e këti shima limit order set kërë të parbën. Apë një e këti stop limit order poset kërë të parbën, gjë apë në kë apë nër trader execution price një ndron kërë të e këti shumë e këti stop mullë dame bëk e këti shima limit mullë dame set kërë të dje të kë. Po qanë të shoj order type njërë bëqan korun. Apni gje dame altima kënë të qanë ta njërë bëqan korun e këti shima limit order ketëri, apni gje poriman altima kënë të qanë ta njërë bëqan korun e vëngë buy altima botëm e klik korun. Prostu të hojë geqë, apni MEXC exchange platforme altima kënë e feleqet. E kon edhe kë smart wallet e standan të armat nëme transfer kër të hobe. Exchange platform të ke token gullopata të apna kë apnar wallet të ka në redris të kopi kër të hobe. Edi ki kërte hole smart wallet app tike kulun e bëng altima karde alto qapun. Apni apnar wallet tike në redres të dekte përbën, gja apje ono lipi kopi icon e klik kore, ono lipi kopi kërte përbën. MEXC platform e ferot gjat. Wallet withdraw njër bachon kurun, search bare altima token nam likun. Kopi kore wallet tike në redres të bëng apje gje për imane altima patete qan tali kun. Patano njëshit të pabej konform kurun, e vong lenden prokrije kora gjone exchanger gjone opika kurun. Ek bar lenden prokrije hoj e gëlle ap një apnar wallet i token gullu paben. Ono kërfu kure modar ak ben, gje apnar wallet të ke alti marshate lenden patet të hole, apnar balance i smart coin tak të hobe. Ap një një në likë të upaj e smart coin për të parit. Proto më do, e ti ke kauke apnar ka që patat të bulun. Diti o do, odol po dolu sopin për bohar kore, grohon kore. Triti ote, exchanger platforme e ti ke killën dhe bëng e ti ke apnar wallet e patan. Apnar wallet të ke coins bit të ke smart coin patanor përkrije ki altimar shati e njërë dëshë borë një të përkrijer onurup.